Kur ministri izraelit Benjamin Netanyahu dhe presidenti ukrainas Volodymyr Zelensky lideret e dy vendeve të përfshirë në konfliktet më shqetësuese globale të momentit, për të cilat Donald Trump ka premtuar se do të nis punën më njëherë për, për të zgjidhur, sapo të marr presidencën u uruan të parët kandidatin republikan për rikthimin në Shtëpinë e Bardhë. Netanyahu e konsideroi rikthimin më madhështor në histori, fitoren e mandatit të dytë presidencial nga Donald Trump. Kreu i qeverisë izraelite që shkuhet për miqsin me kandidatin republikan dhe me marrëdhënien e vështirë me presidentin aktual Joe Biden Biden, tha se priste forcimin e aleancës mes Izraelit dhe shteteve të bashkuara. Ndërsa Volodimir Zelenski tha se vlerëson të veçanërisht qasin e Donald Trumpit për të arritur pajqin për mes forcës në qëshit globale dhe se shpreson të e që këtë të arrinte për të sjellë pajqin në Ukrajin. Trump me gjitha të nuk i ka pohuar as njëherë se do të sjellë pajqin në Ukrajin duke mbështetur Kjevin. Fitorin e Trumpit e përshëndeten edhe miqt dhe kundushtaret politik të vëndëve të bashkimit Europian dhe sekretari i përgjishëmi NATO-s. Moska uroj që fitorja Washingtonin që janë në një pik të ullët, ndërsa për Teheranin dhe Pekinin nuk ka shumë vënd për optimizëm.